Shukara Alina me ncëne, nevi për ngjeditja. Sheruno Ministri Albin Kurtia di Kerge Beshipe, Sheruna Ence Kumunengo, Kotelele Kotor njo Ministria Hekuran Murati, Artan Rizvan Olitaj Elber Krasnici. Resi pe aile de Ipesco, tai mașcar instituțional no coordini pe mașcar ora Ipe tai o comune, o șerună ministri Albin Kurti, lelea cotora no rendunu beși pe șerunențar. Kurti va chiergea panglo resi pe ai Kosovake, truelo naclo beș le parindo o aplici pe Kosovako, vașu geni pe an Evropaki Unia, sarini mari pe mamu e corupția. Alo beși pe adichierdo e șerunențare comunengo discutinde, vașo planiano 2000 bișu trito. Kosova Shërdingja te tromalingjeru kotare e korupcija të hano akava dromipe, te qivgjol i një ljede i pe organizacijen cër të hajma shkër të mutne organizacije, Vakergja o Kurti, ano Lesko Vakiri pe Anglo Sherune Komunengo, Kurti Motavgja ka e akava sito trito ver, ka e Arakljona Andra Lohari Masika taj u budjeti vašo 2000 bišu trito, sito budjeti maj učo da je Kesko ani Kosova. A șefie parlamentarul ne grupa Ko, PDK, Beljar Tahiri, va kjerge ka i șeruno ministri Kurti, kjere la bangi javene mbaște uçarel pere peripia, numai meritipie bjum lavde instituciengo Čivela Beski. Prekaleste o șeruno ministri Piravge deklari pjencar vašu implementi pe legislativa kuani sa teritorija e Republikaki. Numai serva kjerge o Tahiri, ov administringa o barikada ke djenen vašo dešenja dive blokirinde o vrdaru igono kotore tanesko, taj atakinde policija dizunene privatune pronako taj publikune. Tahiri va kjerge kaj sito respodipera i pasko keri pe taj. Mirati pe politikjengo, taj krisjengo kola zora kerena o maripe mamu jo krimi, numai motavgja kaj trujela kala dive ora ipe na miratingja, nije politika numai krisi vaša kava o vipe, numai ljelja o vipja kaj no fakti rumin lava stipe krisesko. Šeruno je lancako vašu Albanje Arventara Vari, a vdiva Đukedilo, kotoro Šeruno je PDKSko Memlje Krasnići. Trujela kava Bešipe diskutisalo vašo politiku nevlviri pjani Kosova taj vrdlorigunni Makedonija. Sarini rolje Albanju ne politiku ne faktoresko odori. Ini trujela kava Bešipe diskutisalo ini vašo planja taj objektiv ja kolaka Pergion. Trujela kava Beš sajnini vašo formiri pe ljedi pesko maškaro duj partije taj duj tana. Taravari trujelo Bešipe, ani Prišina Piravlo Bešipje, Šerunencare Temesko, presidenta Osmani, Šeruno ministri Kurti, Sanini Šeruno i Ljedakesko Abdiđiku. Pali vizitani Prišina, Ovka Pirelani Tirana Kote Karakjol, e Šerune ministreja Ramano Rami e Rakjake Habasko, organizimo vašo liderja i Albanju Nepartijengo, Kotaro Vrdleru Joni Makedonija. Lekani pe vaše Kosovake vizengo liberalizi pe ađuker jolate votingjol pe šojuno dive, ani komuna vašu civiljuno tromalipe Andrune Hakipea, Evropake parlamentesku. Komaškar vakti Hulandijako, eurodeputeti Reuten Gergia Karipe kaj te votingjol, vašo vizengo liberalizi pe. Palo ljekanipe Buta Đukerdo, ano Kotor ljeipe Aske Tana, Evropaki Unijake, vašo vizengo liberalizipe, nakle decembreske, amenka pirava o dole ritmeja, ano Evropako parlamenti, hramigja ov, ano postije, socijalne rafinako Twitter. Kosovaki demokratikuni partije Motavgja Vdive Dar pangluje raportjence Slovakijake Medijenge kaj Kosovako ambasador Jani Kroacija Martin Berišaj undringjola vašijeg afera Milio Njengi. Anuana velje de keske partijako Motavgja Dar o Džafer Tahirikova di kjergja konferenca vašo medije. Ova kjergja kaj Slovenijake medije kjerde je krudlja ripe, kote preka lende, penđarde, panljipe e ambasadoresko Martin Berišaj e Slovenijake kompanija Gen. Citirindo jo medije Slovenijake o Tahiriva kjergja kaj o Berišaj undringjola, kaj pokindilo kotare kompanija Gen Džikana raportingjola, ini vaše kompanija e Berišajeski kova di kjerla Anav MB Consulting. Ini Motavgjola kaj Kosovako ambasadori cidingja love gatisarne kotaro Lesko Bankako konto trujelo šovše milje euro, ano 2000 dešujnjato džipe 2000 bišto Motavgja o Tahiri.
Prekalestea kava skandali pirav gjola te kjergjol ini i buderi. Palun orodljari pe mu tavla vašo Shell milionja euro love kote menadži sale kotre kompanija Gen, kote ungrigjola kaj finansiri sali ini e kampanja e šerune ministresko kurti va kjergjo Tahiri. Ljed kerodela kaj akala rodljari pja daravi paske kola. Ruminena o imaži ko svake šerune ministreske te adresinen je katar kotaro raipe kurti, a sitonča čune orodljari pja e Slovenija ke gazetako. Parafisalo oljeka nipe vašo lačari i pet, je skjedrom i pesko vaše kaljaje prizrenoski. Šeruno je komunako šačir tota je kuno je ministreja infrastrukturako Ljibur na Ljiu, ta je zvicraki agencija Swiss Contact, a vdive parafinde ljeka nipe vašo lačari i pet, je skjedrom i pasko vaše kaljaja. A kava projekti ka starel o turizmi sar injano ekonomiku no buhljari pjani prizrenovski komuna, a no kvadrije volveri pasko, e turistiku ne produktjengo sar jek maškaro lole atrakcije, a nijakaja rig. Penaki peka dika sova kjerno aktivistija kola kjerena džuvljenca panglo a staripe violenca koko džuvla, a no komunitetja taj kobor tretirin gjola kava pučipe. Fakt parandalimi që është edhe një nga shtyllat kryesore të konventës së Stambollit, zakonisht bëhet nga ne, nga shoqëria civile. Kurse pastaj mbrojtja dhe mbrojtja e viktimave, përndjekja e kryesve të formave të ndryshme të dhunës bëhet kryesisht nga institucionet. Mirpo unë mua duhet ta them që sidomos viteve të fundit ne kemi kriju një bashkëpunim shumë të mirë me institucionet relevante, dhe më tonë të kyshura në fushën e dhunës, formave të ndryshme të dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave, dhe ajo që ka është me mira, ata gjithmon në kam bashku, në kam bashkan gjithë edhe në aktivitetet tona. Më tonë sarë që kemi pas në takime, ku kemi ftu pjestarë të komuniteteve, Roma Shkali dhe Egyptian, dhe kemi baftis qoftë policisë, qoftë mbrojtësve të viktimave, punëtorve social, pastaj strehimoreve për viktimat e dhunës në familje, shoqatave që ofrojmë ndihmë juridike falas, zyres avokatit të popullit, mund të them që gati gjithmonë janë përgjigjur pozitivisht. Ne konkretisht si organizat, fokusin tonë kena ma shumë të këpjesa e fuqizimit e saj në punësim, ekonomi dhe në pjesën e edukimit, shkollimit dhe gjithashtu në politikë bërmje. Kështu që kjo është një shpalloj forme që ne kemi zhjetë se organizat që me mujtë me avancu dhe me fuqizu zonin e grave. Nëse ne vetëm bëjmë takime sensibilizuse dhe nuk punojmë në drejtim që me ofru mundësit të barabarta në punësim, apo mundësit si të barabarta në vetë punësim të grave të komunitetit Roma Shkali Egyptian, atëherë që ato takime mbetin vetëm takime. Pra të rësynë e nga të fokusum që me pas një numër sa matë marë të grave që kanë qasje në vendet të punës dhe në tregu në punës. Kjo ndimon edhe në avancimin e tyne dhe në fuqizimin e tyne dhe në shoqni, brenda familjes dhe komunës ku ato jetojnë. Gratë e komunitetit Rom, Ashkali Egyptian dhe shumë komuniteteve tjera që veprojnë në teritorin e Republikës së Kosovës duhet që të përfshien në sesione dhe fokus grupe. Cila është do më thënja e kësaj praktike apo aplikimit, kësaj mundësie dhe ide mjaft kreative në arbotimin e këtyre rasteve. Fokus grupet ju shërbejnë grave të komunitetit të kuptojnë nga afër se kur dhe si mund të rezikona, mund të cenohet integritetit tyre paralelisht me dhune në familje. Pra, një grua, një komuniteti rom, ashkali ose egyptian, nëse përbalet apo sfidohet, është viktime dhunës në familje, e ka të pa mundur të raportoj rastin, sepse i friksohet rrethanave të krijuara familjare dhe tendencioze, atër ajo mund të gjej mundësi që të përfshihet në fokus grupe, në seanca grupore dhe në proceset tjera këshilluese dhe informative që të kuptoj rolin e akterëve institucional në rehabilitimin e dhunës në familje. Sa
Ndër si prekalometeorologja vdivuno sama i sine panglo taj shudro kote o diveske temperature, resle gjipe desh Celsius i ano mashkare divesko. Numai ini të hara gjukir gjola tovel panglo o samaj, numai e bërshineske peripea kote o diveske temperature care se nkota roshtar gjipe efta Celsius i ano mashkare divesko. Akava sine sa vashe nevi pjengjedicija, penaki pe oven amare programjenca.